أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot ynë, të lutemi Ty na falë dhe na mëshiro. Ti je më i madhi falës, Ti je mëshiruesi. O Zot, Ty të lutemi na falë mirësi dhe begati prej mirësive dhe begative Tuaja. Ti je dhuruesi i begative dhe mirësive. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Gjellëshanuhu, askush tjetër përveç Ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si kurse dëshmojmë se i dashurin Muhammed Mustafa alayhi salatu e salam i ishte robi dhe i dërguari i Allahu Gjellëshanuhu. Falenderimi për mirësit e Zotit, falenderimi për çdo të mirë dhe për çdo begati që Allahu Gjellëshanuhu na ka fal. Falenderimi është detyrë prej detyrave që Allahu Gjellëshanuhu na e ka ngarkuar në Kuranin famlart. Allahu i lartësuar i përçmoi ata cilët janë mosmirënjohës dhe i lavdroi shumë ata cilët janë falendërues ndaj mirësive dhe begative. Madje e llogariti në Kuranin famlart si cilësi, pra falënderimin si cilësi të njerëzve të zgjedhur, kur tha wa qalilum min ibadiy ash-shakur, dhe pak, shumë pak për njerëzve ose për i robëve të Allahu Gjeleshanuhu janë falenderues. Dhikri dhe përmendja e Allahu Gjeleshanuhu midis veprave ka një pozitë shumë të lartë. Wale dhikrullahi ekber, dhe përmendja e Allahu Gjeleshanuhu është më e madhe se gjithçka, thot Zotin Kuranin famlar. E Zoti Gjelle Gjelaluhu e renditi dhe bashkangjiti shumë pran falenderimin me përmendjen dhe me dhikrin e Ti. Pranda i thanë Kuranin famlart, fedh kuruni edh kurkum, u është kuru li u alat e këfurun. Më përmendi dhe më kujtoni mua dhe kur më saharoni Allahu Gjeleshanu dhe Zotit do t'ju përmendi dhe juve. E juve jini falenderues dhe mos mohoni dhe mos u bëni mirë mos mirë njohës, thot Allahu Gjeleshanu, duke dashur të tregoj se dhe falenderimi ka pozit të lartë si qka edhe përmendja e Zotit. Na tregojnë Kuran se falenderuesit janë ata cilët janë të shpëtuar në këtë jetë dhe njetën tjetër. Ma jef'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allahu Gjeleshanu thot, nuk do t'ju dënoj juve i madhi Zot asnjëherë derisa juve jeni falenderues dhe jeni besimtar. Ndërsa në ajetin tjetër thot, ose je gjizillahu shakirin, ose ne gjizish shakirin, janë të dy ajete, dhe Allahu Gjeleshanuhu do t'i shpërblej falenderuesit. Gjemati ndëruar, Allahu Gjeleshanuhu në nga të regoj për një armik të qartë, ndaj të cilit nëse ne nuk jemi vigilent ose nuk jemi dëvëmençëm, edhe nëse ne nuk e marim seriosisht, ta dini sa je ka shumë seriosisht me ne, dhe është i përbetuar në armisin që ka ndaj çdo të birit ademit, bëhet fjalë për shejtanin e mallkuar, për iblisin. Ai i thot Allahu Gjeleshanuhu ditën që pati diskutimin, pra për punën edhe për çështjen e mosbindjes ndaj Allahu Gjeleshanuhu, thot le aq'udan lahum sirata kel mustaqim. O Zot, unë do t'i qëndroj dëbive të ademit për para rrugës drejt me qëllimin që t'i devijoj ato nga rruga e drejt. Po për çfarë arsye?
kush janë arsyet që shejtani qëndron përpara rrugës drejt dhe kush janë qëllimet përpara rrugës drejt të bijve të Ademit që ti devijoj. Wala tajidu aktharahum shakirin, dhe një nga qëllimet që shejtani e përmend në jetin vijus, thot dhe ti o Zot do të shofosh se unë do t'i më njanoj ato nga falenderimin ndaj teje, pra nuk do t'i gjesh shumicën prej tyre falenderues. Allahu i madhruar e përcaktoi dhe e tregoi qartë se falenderimi ka vlera të mëdha, dhe prej bujarisë të tij na tha se ai i shton edhe më tepër mirësitë në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Prandaj e than Kur'anin famlart: "La in shakartum la azidannakum." Nëse juve do të jeni falendërues, i madhi Zot do t'ju ashtojë edhe më tepër mirësitë. Vet i dërguari i Allahut, paqja e Zotit qoftë me të, ishte robi falendërues i cili e falenderonte Allahun xhelleshanu shumë për mirësitë dhe begatitë që i pati fal. Ishte shembulli më i mirë. Sa që të regon bashkëshortja e ti nëna e besimtarve Aisha radiallahu anha, Zoti qofti i knaqër me të, thot më merë të leje profeti alejhi salatu e selam atë qohem dhe të falem natën o Aisha. Pra imagino se sa i komunikushëm dhe sa i sjellshëm me familjen e ti, ndërkohë që ishte në shtrat me bashkëshorten e ti, i thot bashkëshortes: a mundem të qohem që të falem për Zotin tim gjatë natës? Dhe thoshte, qohej profeti alejhi salatu e selam, ngrihej dhe ulej, lexon të Kur'an dhe qante dhe loton të për Allahun xhelleshanu deri sa erdhi namazi i sabahut. E unë thot i them, ja Resul Allahu i dërguar i Allahut, a nuk ti ka falur ty Zotit të tëra veprimet dhe tëra pra gjërat që ti ke vepruar dhe do të veprosh? I thot po Aisha. Atëhere thot pse gjithë ky përkushtim dhe gjithë kjo ndroje dhe gjithë kjo frikë prej Allahut xhelashanu, ndërkohë që ty të ka garantuar Zoti pra shpërblimin me padyshim fare? I thot e fela e kunu abden shekura, pse të mos jem njëri falenderues o Aisha? Pra i thot profeti alayhi salatu wassalam, ai gjigant i madh i njerëzimit, profeti alayhi salatu wassalam, na mësoi ne se nuk ka vetëm lot frike, por ka edhe lot falënderimi për Allahun xhelleshanuhu. Tregohet se në ditën e kiametit, në ditën e gjykimit, kur njerëzit do të jenë në fushën e mahsherit, pra fushën e tubimit, do të thirret dhe do të thuhet ku janë falënderuesit, le të ngrihen, dhe do të ngrihen ata të cilët kanë qenë falënderues ndaj Allahut xhelleshanuhu, dhe nën flamurin e falënderimit do të hyjnë pra me grup të gjithë së bashku për në xhenetet e begata. Është pyetur dhe kanë thënë kush janë këta? Janë ata cilët e falenderojnë Allahun xhelleshanuhu për çdo gjendje. Elledhine yeshkurun Allahe ala kulli hal, qoftë në gjendje vështirësie, qoftë në gjendje mirësie, qoftë në gjendje ngushtice, qoftë në gjendje gjerësie, për çdo gjendje, qoftë në gjendje sprove apo kënaqësie, ata e falenderojnë shumë Allahun xhelleshanuhu dhe janë të kënaqur me atë që i ka fal i madhi Zot. E lusim Allahun xhelleshanuhu që të na falë dhe të na mëshirojë dhe të na bëj për atyre të cilët janë falendërues. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Profeti Musa alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me të, mendonte një ditë dhe i thot Allahu Gjelle Gjelaluhu: ja Rabbi, o Zoti im, o i adhuruar im, o krijuesi i gjithçkaje, ti Ademit alayhi salam i dhe shumë mirësi dhe begati, e krijove o Zot me dorën tënde, i fryve shpirtin dhe i dhe jetën, ja vure e ngjytet tu në sejdë madhërimi dhe sejdë mirënjohje dhe nderimi. O Zot, ati i mësove nga dituria jote, e i dhe pa fund prej mirësive. O Zot, jam kureshtar të di se si mundi ai për gjithë të mirësi o Allah të ta bëj ty falenderimin, pra se nëse njeriu ka mirësi dhe falenderon është mirësi, por kur ka më shumë mirësi ai duhet ketë akoma më tepër përkushtime dhe falenderime dhe mirënjohje ndaj Allahut xhelleshanuhu.
Nuk mundem më Zot ta mendoj si mundet Ademi alayhis salam ta ka bërë ty falënderimin. I thot Allahu xhelleshanuhu, o Musa, ai e kuptoi dhe e njohu. E njohu dhe e diti me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër se çdo gjë që e ka prej Allahut xhelleshanuhu. Pra çdo mirësi ja atribonte vetëm të madhit Zot. E ky ishte falënderimi ndaj meje, vet pëlqimi, mburrja, dedikimi i të mirave vetvetes, mendimi se je i denj për ato mirësi që të ka falë Allahu xhelleshanuhu dhe jo se ti ka falë Zoti dhe janë mirësi prej atij, por se ti i meriton ato. Se ti mirësit edhe gjërat e begatit e kësaj bote i fiton në saj të shkallësis dhe të zjuarsis të ndë apo të zotësis dhe aftis të ndë. Të gjitha këto pra janë gjëra dhe janë cilësit të cilat janë pjesë e mos mirënjohjes dhe bien desh me falenderimin dhe Allahu Gjeleshanu. Allahu Gjelle Gjelalu të regon Kuranin famlar tre shpreje të cilat janë të urryera për Zotin dhe të cilat i kanë thënë ata që kanë tërhequr me vete mallkimin e Allahut xhelleshanuhu. E para shprehje thot Allahu xhelleshanuhu kur tregon për Karunin, për atë njeri që dënoi Allahu xhelleshanuhu, inna ma utituhu ala ilmin indi. Kur i folën për pasurinë edhe për begatin që i pati falë Allahu xhelleshanuhu aq e madhe sa ç'ishte dhe e gjerë, ai tha më është dhënë kjo pasuri në saj të diturisë që un kam, pra në saj të zotësisë dhe aftësisë time. Dhe këtë fjalë Allahu Xheleshanu e urrejti shumë. Ishte fjalë që mohonte mirësinë e të madhit Zot. Në rast tjetër, elejse li mulku Misra, është rasti kur faraoni, të cilin e dënoi Allahu Xheleshanu, me të vërtetë tha për para të gjithë banorëve të Egjiptit, a nuk më përket mua sundimi i Egjiptit? Pra filloi duke u mburr dhe atë mirësi që ja pati falë Allahu Xheleshanu ja atribonte vetëm vetes vet. Dhe një ditë nuk tha, o Zot, ty të takon falenderimi, ose o Zot, më falë për ditën që do dalin për parateje. Ndërsa rasti i tretë është rasti i Iblisit lanetullahi alehi, cilin e mallkoi Allahu xhelleshanuhu. Në momentin që Zoti i thot bjerë në sejdë, thot bashkë me engjujt për ta nderuar këtë krijesë dhe i ishte urdhër prej Allahut xhelleshanuhu, pra bindje ndaj urdhit Zotit, ai thot, o Zot, un jam më i mirë se sa Ademi, un jam më i mirë se sa ai, dhe i pëlqeu vetvetja dhe mirësinë që kishte ja atriboi vetvetes tij dhe jo Allahut xhelleshanuhu. Zoti ynë, ty të lutemi, na ruaj nga mohimi dhe nga çdo formë mohimit, ti je ai i cili ruan nga çdo e keqe robët e tu. Falënderimi ndaj njerëzve është pjesë e fesë. Falënderimi ndaj atyre të cilët bën mirë. Ti je njëri që jeton me dinjitet dhe ti je fisnik dhe ti njohësh të mirën dhe ti njohësh mirësinë kujdo që ta bën atë. I pari i cili ka qenë shembulli më i lartë ka qenë profeti alayhi salatu wassalam, i dërguar i Allahut, megjithëse ishte profet i Zotit, megjithëse ishte njeriu më i zgjedhur dhe njeriu më i mirë dhe më i dashur tek Allahu xhelleshanuhu, ai kur nuk neglizhonte në këtë aspekt. Prandaj e tha qartazi, men la yeshkurun nas la yeshkurullah, ai i cili nuk falenderon njerëzit nuk e ka falendëruar Allahun xhelleshanuhu. Ka njerëz cilët mirësinë që ja bën dikush mendojnë se e meritojnë ose mendojnë se pa tjetër pra janë të aftë që të thithin këtë mirësi dhe të thithin bamirësin e tjetrit, ose të thithin edhe të tërheqin vëmendin e tjerve. Nuk është këshu vlaim, një herë, dy, tre, katër, pesë dhe të tilë njerëz fillojnë edhe mendojnë si kur dynjaja e ka për borxh, pra që ti bëjnë vetëm mirë këti individi ose vetëm mirë këti personi. Duhet kemi kujdes edhe duhet të ruhemi nga këto gjëra cilat bije ndesh me fene Allahu Xheleshanu dhe me atë që na ka mësuar neve profeti alayhi salatu wassalam. Nëse dikush të bën mirë, falendero. Nëse prej dikush të ke pa mirë dhe s'ke pa keq, i falendërues dhe mirënjohës. Dhe kurse si mos u bëj mohues dhe kurse si pra mos u bëj mos mirënjohës. Profeti alayhi salatu wassalam thot në hadith vërtet, kush ju bën juve një të mirë, mundohuni t'ja ktheheni dhe ju me të mirë. Nëse s'keni mundësi që t'i bëni edhe ju mirë, atëherë lutjuni Allahu xhelleshanu për të, derisa të mendoni
se jeni barazuar në mirësi me vllajin tën që t'ka bërë mirë. Imagjino pra, nëse ty të bëjnë mirë, nuk ke mundësi që t'ja kthesh me të mirë. Atëherë lutu për të. Lutju Allahu xhaleshanuhu që Zoti ta fali, Zoti ta mëshiroj, Zoti ta begatoj, Zoti t'ja shtoj, derisa të mendosh se ti e barazu me vllajin tat pramatë të mirë që t'ka bë. Imagjino sa bukur na mëson neve profeti gjigandi i njerëzimit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Që në momentin që dikush përfiton një mirësi prej dikujt, mos ta ndjej veten pra inferior, mos ta ndjej veten si më të ulët se saj, por t'ia kthej të mirën me të mirë dhe të jenë të barabartë. Edhe nëse nuk ka të mira materiale që t'ia kthej, atëherë të bëj lutje, edhe të bëj dua për të. Atëherë vllai im, nëse neve i themi vetes falëndërues, shife veten tatë, a jemi neve prej atyre që i praktikojnë këtë porosi profetike apo jo? Motra ime, profeti alayhi salatu wassalam e thot qartazi në një nga hutbet që ishin hutbet e fundit të jetës tij, porositë e fundit të jetës tij, dhe i thot pra ditën që del në xhami përpara besimtarve shumë pak para se më undan nga kjo jetë. I thot çdo kush prej jush që na ka bërë neve një mirësi, neve jemi munduar që t'ja shpërblejmë. Imagjino gjithë jetën e vet profeti alayhi salatu wassalam, kush i bote mirë u mundot të më shpërbly. Jo se do ngel të borçte ato se njerëzit e boshin me shpirt edhe me zemër, po kjo është edukata fetare dhe kjo është edukata profetike që mësohen besimtarët dhe besimtaret që të cilën ndërmjet veti dhe kështu afrohen edhe zemrat, kështu pra është edhe vlazrimi, kështu është edhe ajo e cila tërheq edhe dashurin e Allahu xheleshanu humidis nesh. Atëherë thot, kushdo që na ka bërë neve një mirësi, neve jemi mundu që t'ja shlym pra t'ja shpërblejmë atimet mirë, përveç e Bubekrit, ja kemi lënë shpërblimin e ti Allahu xhaleshanuhu. Imagjino profeti alayhi salatu wassalam mundohet që t'i japi mirësi kujdo që fal mirësi, pra kujdo që mundohet bëj një të mirë, t'ia kthejë me të mirë, qoftë edhe më të madhe ose qoftë edhe njësoj profeti alayhi salatu wassalam. Ndërsa rregulla të tilla si bëjnë derë dhe gjej që derë, apo rregulla të tilla që ky që mbëri mirë isha unë i Zoti që më tërheq mirësinë, këto nuk kanë lidhje dhe nuk kanë përputhje me fenë Allahu xheleshanu. Dhe ai që punon për këto rregulla, edhe që punon me këto parime, dijeni se nuk është duke punuar pra me hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Elus të madhin Zot na fali dhe na mëshiroj. Elus Allahun xheleshanu që të na bëj falëndërues dhe në ditën e gjykimit të jemi me grupin e falëndëruesve për të hyrë në xhenetet e begata. Amin. Inna Allahu ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.